Shqipëria për fat mirë është një vend i cili sigurisht si një vend antarë NATO, si një vend europian, padyshim që kërcënohet nga një rrezik i tillë, por jo, Shqipëria dhe shqiptarët duhet të rrinë të qetë sepse të gjithë strukturat punojnë dhe unë uroj shumë, ashtu si dhe besoj fort që nuk do të ketë asnjëherë asnjë ngjarje të kësaj natyre në një vend si vendi ynë. Siguria e Shqipërisë është një siguri e cila lidhet fort, jo vetëm me punën e jashtëzakonshme që bëjnë strukturat që sigurojnë këtë, por lidhet fort edhe me mbrojtjen kolektive. Shqipëria si vend antar i NATO-s, por më lejoni t'ju them që në Francë ka mira celula të kësaj natyre, gjë që në Shqipëri nuk më rezulton që të ketë. Unë i kam kërkuar vendeve antare të NATO-s, aleatëve tanë, homologëve, ngritjen e një strukture që do të ishte një qendër ekselence, që do të kishte të bënte, do të diskutonte, do të ishte një think tank, do të ishte një strukturë, institucion, i cili do të merrej me studimin e fenomenit të luftëtarëve të huaj.